Futboll në krizë dhe kampionati që rrezikon të shtyhet, probleme me organizimin, por më shqetësuese mbetet situata financiare. Gjendja për para sezonit të ri të kategorisë superiore është kaotike. Katër klube, Tirana, Vllaznia, Luftëtari dhe Flamurtari rrezikojnë përjashtimin nga kampionati nëse nuk shlyejnë detyrimet financiare, ndërsa atyre u shtohet Skënderbeu i dënuar nga UEFA. Me edicionin e ri që është përcaktuar të nisë 24 gusht, problemi madhor i klubeve lidhet me paketën ligjore për sportin, e cila do t'i lehtësonte nga taksat duke i dhënë një impuls të ri investimeve. Afati i dhënë nga qeveria për 100 ditë ka kaluar dhe alarmi për shtyrjen e kampionatit jepet nga zëvendës presidenti i Federatës së Futbollit, Edvin Libohova, i angazhuar me klubet elitare në krijimin e ligës profesioniste. Ndoshta mund të rrezikohet dhe shtyra kampionatit, po unë besoj që ne do ta gjejmë gjuhën dhe qeveria do të na mirëkuptoj për të miratuar atë paketë ligjore, e cila i shërben jo thjesht futbollit, po i shërben zhvillimit sportit në Shqipëri dhe të ardhmes tij. U premtuar për 100 ditë të bëj paketa, janë zgjatur debatet për të gjetur më të mirën. Pritet këto ditë dali varianti i qeverisë, i cili do të diskutohet me dikasteret e tjerë dhe mbi atë variant ne do të diskutojmë dhe do japim qendrimet tona. Në të kundërt ne do të vazhdojmë të luftojmë për miratimin asaj që duhet deri në si thosh në masa të tjera lidhur me zhvillimin e kampionatit. Të pranishëm në mbledhjen e ligës profesioniste ishin presidentët e Teutës, Laçit, Tiranës dhe Bylisit, si edhe juristi i Partizanit. Në total përfaqësuesit e vetëm 5 nga 10 klubeve elitare, ku mungonin Kuksi, Skënderbeu, Flamurtari, Vllaznia dhe Luftëtari.